rikthyen në ekranet tona si pjesë e politikës, ai dashtinohet akuzat e rënda drejtues të shitur tek pushteti. Gazetari ai dashtino vetëm pak ditë më parë është rikthyer në ekranet tona, por kësaj radhe si pjesë e politikës. Në një intervistë, ai dashpreur se shumë drejtues mediash në vendin ton janë të shitur tek pushteti. Ai thekson se formatet televizive po shkojnë drejt facilitetit dhe fryrjeve boshe. Sipas saj, nuk kanë përmbajtje. Nuk e di, por me keqardhje e them se në vend të përmirësohet gjendja e televizionit dhe formateve televizive, për mua ato po shkojnë drejt facilitetit dhe fryrjeve boshe. Mungon përmbajtja, mungojnë gjërat e bëra me shpirt dhe pasion. Formatet televizive që kopjojnë njëra tjetrën. Un jam gazetare dhe kur shikoj që ekranet janë mbushur me njerëz që dalin dhe flasin për gazetarinë, por që nuk din parimet bazë të saj, ndjej një trishtim në shpirt. Gazetarë që publikojnë lajme pa i verifikuar për të bërë sa më shumë klikime. Imagjinoni para një viti, më bën të vdekur dhe këtë lajme pasqyruan të gjitha portalet edhe me seriozitet në vend. Ai sa më desh për dy javë rresht të qetësoja familjarët e mi, si dhe të përgjigjesha njerëzve të ndryshëm që pyesnin se si isha. Drejtues medias të shitur tek pushteti. Sigurisht që ka dhe media apo gazetar edhe emisione që përpiqen të ruajnë përmbajtjen dhe të transmetojnë vlera tek publiku, por gjithsesi ato janë të pakta. Njerëz të humbur ndiqej nga publiku i gjerë sepse bëri revolucion në mediat shqiptare. Ai emision fal punës për kushtimin të gjithë stafit brenda dhe jashtë Shqipërisë. U kthye në fenomen dhe nuk ngeli në kufit e një studioje televizive, por i ka përzeu kufit dhe u bën mbar kombëtar. Për mua ky është televizioni dhe kjo është gazetaria. Kryesorja në botë është misioni që ti ke marrë përsipër të realizosh dhe misioni i secilit nga ne nëpërmjet punës tonë, përpjekjeve, përkushtimit, vlerave, dinjitetit është që ta bëjmë Shqipërinë një vend më të mirë për të jetuar, është shprehur gazetaria.